Ky është emri më i bukur në botë dhe ja përse. Sipas një studimi të fundit, emri Sofia është shpallur si emri më i bukur në botë dhe jo vetëm për çështje shijeje. Studimi u udhëhoq nga doktor Bodo Winter, gjuhëtar kognitiv, studiues që merret me marrëdhëniet mes gjuhës dhe mënyrës si funksionon mendja njerëzore në Universitetin e Birminghamit dhe përfshiu një grup pjesëmarrësish nga kultura të ndryshme. Ata dëgjuan 100 emra të ndryshëm, ndërsa studiuesit analizuan reagimet e tyre emocionale dhe estetike, duke u përqendruar tek melodia e emrit, ritmi fonetik, ndjesia që krijon në veshin e dëgjuesit. Rezultati: Sofia u rendit vazhdimisht si emri më i pëlqyer për shkak të balancës mes bashkëtingëlloreve të buta dhe zanoreve, një përzierje harmonike që e bën të lehtë për t'u shqiptuar dhe të këndshëm për t'u dëgjuar në shumë gjuhë të botës. Sofia në greqisht do të thotë mençuri dhe është një nga konceptet më të rëndësishme të filozofisë klasike greke. Në mitologji dhe filozofi, Sofia lidhet me mençurinë hyjnore, diturinë dhe kuptimin e thellë të jetës, gjë që e bën emrin edhe një simbol të inteligjencës. Gjithsesi, emra të bukur ka plot. Lista e Dr. Winter përfshiu vetëm një përqindje të vogël të emrave që ekzistojnë realisht në botë. Kështu që nëse emri yt apo i fëmijës tënd nuk u përmend, mos u mërzit. Bukuria e një emri nuk matet vetëm nga tingulli, por edhe me historinë, domethënien dhe emocionet që sjell me vete. Megjithatë, nuk mund ta mohojmë, Sofia është një emër vërtet i bukur.